Bashk me lejen për hapjen e shepenave, bizneset që rinisën punë këtë javë do të mund të përdorin për lëvizje automjetet. Kryeministri Edi Rama publikoi detajet nga lehtësia e lëvizjes për bizneset e lejuara, duke bërë thirrje që të aplikojnë për të marrë lejen e lëvizjes me automjet në portalin E-albania. Janë tre opsione ku biznesi sipas profilit të shërbimit që ofron zgjedh procedurën: transport për stafin me autobuz ose furgon, leje dalje për të marrë shërbime private publike në çdo kohë brenda fashës orare zyrtare 5:00 me 17:30, leje veçantë për bizneset që ofrojnë shërbim 24 orë. Përmes një postimi në Facebook, Rama paralajmëroi se abuzimi me aplikimet për leje, duke zgjedhur seksionin që nuk ka asnjë lidhje me aktivitetin e biznesit, sjell bllokimin e biznesit në sistem. Ky shërbim vlen edhe për institucionet shtetërore. Titullari I institucionit duhet të identifikohet në portal si individ, të regjistrojë emrin e institucionit dhe të dhënat e tjera. Pikat e shitjes me pakicë rifilluan aktivitetin këtë të hënë, duke rikthyer në punë mbi 27.000 qytetar. Rinisja e aktivitetit të bizneseve do të shoqërohet me masat e protokollit të sigurisë në ambientet e punës, të cilat do të monitorohen nga Task Force Anti-Covid.